ka qenë pabesueshme dhe nuk po besohet ende nga banorët e Lazaratit. Dërhyrja e policisë në fshat për shumë prej tyre ka qenë pa drejtë, për shumë të tjerë e dinin që një ditë ligji do të vendosej edhe në këtë fshat. Disa të tjerë janë duke kaluar ankthin e arrestimeve në familje e ngurojnë të shprehen se shumë banorë të fshatit Lazarat janë dërnuar padrejtësisht. Në një thirrje drejtuar qeverisë, gruaja e të arrestuarit Kreshnik Gërveshi shprehet se burri i saj është arrestuar padrejtësisht dhe për këtë ajo kërkon shpallin e pafajsisë së tij. Ndërkohë si Kreshnik Gërveshi ka dhe shumë të tjerë të cilët po paguajnë për vepra penale që nuk i përkasin atyre, shprehen banorët. Po me motrën më kam marrë padrejtësisht. Unë atë banesë nuk jetoj saj, kam mbaruar dhe nuk jam në LT. I kishin një dhuran dhe municion në anta saj, që nuk jenë tonë. Policia e mori dhe i ka për vetë arrest në atyre dhe është brënda burit tani. I lutem shtetit, i lutem qeverisë, më ndihmoj, atë burë se kam të së mund, ka ka futur bërna atyre padrejtësisht. U jam një familje, të pyrës Lazrat, jam shumë e këputura. U di se si jetoj edhe si ashtu. Ka dhe jam bajta 20 vjetë që rinë dherë të babës. Dherë babë, plekjërë a mëmë, plekjërë babë. Kur erdi policia herën e parë në banes, çfarë gjeti? Në banesën time? Në gjatë kontrollën që bëri, çfarë gjeti, çfarë konstatoi? Atje të shtëpia poshtë. Shtëpi atje ishte burri në shtëpi të re, në shtëpi poshtë ishte burri atje dhe burri më priti, hajde mi, tha burri me kështu, hajde mi, tha. Vani atë atje jo. Edhe për dalë për dalë gjetën ato armët. Po këto çike burri tira pika. Se kush ka preku gjë me dorë më motër. Tatë të gjëja keqja atje. E mua burrin atje. Burrin atë moment kishte edhe me çunin, që kam e kam këtu në një firmë private, edhe dhe çunin atje më arrestuan të dy burre djalë. I çunin atje, çunin e lishon, djalin e majtin për verifikimin e gishtave. Edhe burri është brenda në atë verifikim. Verifikonin. U lutem tani të më lehtësoj çto të mua zeza. Nuk e di, i kanë dërguar në Tiranë se që është në diell. Djali nuk jam marrën, fare se djali ishte në punë. Babën, babës mor, ata më marrën të djalit tani dhe janë nuk janë Dhe më falë, nuk jam i muar dhe të djalit, po i kanë dërguar atje, nuk kanë gjë me duar këta, si kanë kapur fare me duar, që e municion ju me i motër, ne ves muar manë fare kur danë atje, se kemi fëmi, adhe të jenë fëmi në rrasë në shëshokin. Më gjë muaj fabimja në Lazarat, u nuk di se si të ta shpegoj. U lutem tani, juve si gazetare, të më ndimoni, më dalë buria një, se në kanë marë, pa drejtës ishë atje. Pa prekur arme dorë, pa vënarë, mëj, për kokën e fëmis, pa vënarë atje. Aktualisht flas duke qenë se jam banore e Lazaratit dhe e kam përjetuar nga afër gjithë situatën. Prej vitesh, jo vetëm këto ditë, mund të them me siguri të plotë se nuk mund të bëjmë fajtor askënd, të paktën policinë për këtë që ndodh, ishte diçka që duhej bërë. Më vjen keq për një gjë, sepse janë shumë banorë të thjeshtë të Lazaratit që po paguajnë padrejtësisht, qoftë për armët që ju gjende në shpite tyre, që për shumë veprime që ata mund të akuzojnë që kanë qëlluar kundër policisë, sepse të tjerë kanë qëlluar dhe të tjerë akuzojnë pa drejtësisht. Për rastin konkret që u folë për zotrin Kreshnik Gërveshi, i cilin aktualisht është në burë, do me thënë i shprerë fletar arestit, mund të theme sigurit të plot që është i pafajshëm. I njof pre vitesh si familje, dhe flasë me sigurit të plot 100% që është i pafajshëm. Por si ai ka dhe shumë të tjerë, do t'i lutesha shtetit që të bënde të pa mundurën për të zbuluar të vërtetën. Sepse nuk mund të paguaj dikush që s'ka lidhje me ato armë, për fajin e dikujt tjetër. Vetëm për kaq do i lutesha shtetit, asgjë më tepër. Ky është një fenomen që është i përhapur? Po, patjetër. Të mos këto 2-3 ditët e fundit është shumë i përhapur. Ka shumë familje të tjera që gjendë në baçet e të cilve, gjenden armë të cilat nuk u përkasin atyre, po janë të hedhura nga dikush tjetër. Para ca ditësh është gjetur në që është absurde ta mendosh në shpinë e një plake që është mund të jetë 90 e ca vjeç, nuk mund ta them me siguri të plot, jeton e vetme, nuk ka as fëmijë, asnjëri. Në baçën e saj është gjetur arsenal armësh. Është absurde ta mendosh që mund të kishte lidhje ajo me këto armë. Njerëzit ata që janë të implikuar në këto gjëra, që kanë qelluar kundër policisë apo kanë pas armë në shtëpi, kanë gjetur familjet më të pambrojtura ose baçet ku në të cilat nuk jeton njerëz siç tha dhe zonja, sepse zonja jeton në tjetër banesë, edhe në te baçja e saj që është shkëputur nga banesa kishin hedhur armë. Kjo është një gjë që ka ndodhur në shumë familje të fshatit dhe është për të ardhur keq. Do të thoja është fatkeqësi për këto familje.